Do të sqarojmë këtu diçka rreth pasqyrimit, gjithsesi grafikut të pasqyrimit. Për të bërë këtë sqarim, do të fillojmë me një shembull në të cilin është dhënë bashkësia A me elementet 1, 3, 4, 6 dhe F një pasqyrim i cili e pasqyron bashkësinë A në bashkësinë e numrave natyror bashkë me 0, i dhënë me formulën x-in e pasqyron në x plus 3, apo f prej x baras me x plus 3, ku x i merë vlerat nga bashkësia a, dhe më thënë, x-i i merë vlerat 1, 3, 4, 6. Por, më në detaje do të shojmë tani këtu me poshtë, do të gjejmë tani bashkësin e vlerave të pasqyrimit f, duke marë për x, pra si që thamë, me radhë vlerat nga bashkësia a, fillimisht, x-i merë vlerën 1, ja këto 1, dhe kemi f prej 1, ja pra këto x-i 1, është e barabart me 1 plus 3, e barabart me 4, ja ku e kemi edhe këtu, dhe më tënë kemi fituar dyshen e partë të renditur 1, 4, ja ku e kemi këtu dyshen 1, 4, element i pasqyrimit f. Tani x-i e merë vlerën 3 nga bashkësia a dhe kemi f prej 3 baras me 3 plus 3. Ja ku e kemi këtu f prej 3 baras me 3 plus 3 baras me 6. Dhe më tëmë kemi fituar dyshen tjetër të renditur 3, 6. Ja këtu, dyshja 3, 6 elementi pasqyrimit f. Me pas taj kemi dyshen tjetër të renditur që do të fitojmë duke e marë tani x-in 4, këtu, f prej 4 është e barabart me 4 plus 3, ja këtu ku e kemi, f prej 4 baras me 4 plus 3 baras me 7. Do më thënë, 4, 7 është dyshja tjetër e renditur, ja këtu, element i pasqyrimit f, dhe në fond x-i e merë vlerën 6, ja këtu ku e kemi, f prej 6 e barabart me 6 plus 3. Baras me 9. Kemi dyshjen e fundit të renditur 6, 9. Ja ku e kemi këtu. Tani përqendrohemi në këto vlera. Ja këtu 4, 6, 7, 9. Dhe do të themi se bashkësia e vlerave të pasqyrimit f është 4, 6, 7, 9. Pra edhe njëherë përqendroheni këtu. Kjo është bashkësia e vlerave të pasqyrimit f që u fituan si rezultate kur x-i i mori vlerat me radhë 1, 3, 4, 6 nga bashkësia a. E këto u fituan si pas ligjit f prej x baras me x plus 3, pra ligj i shoqërimit. Tani pasqyrimin f mund të shprejmë si bashkësi dyshesh të renditura, ja këto, që dhe më tënë i ka 4 elemente. Elementi i parë është dyshja renditur 1, 4, elementi i dytë dyshja renditur 3, 6, elementi i tretë dyshja renditur 4, 7, dhe elementi i katërt është dyshja renditur 6, 9. Tani duke u bazuar në pasqyrimin f si bashkësi dyshesh të renditura, ne i fitojmë 4 pika, pikën A me koordinatat 1, 4, pastaj pikën B me koordinatat 3, 6, pikën C me koordinatat 4, 7 dhe pikën D me koordinatat 6, 9. Atëherë grafikun e këtij pasqyrimi do ta përbëj pikërisht bashkësia e këtyre 4 pikave. Këto pika, pra kemi paraqitur këtu grafikisht në rrjetin koordinativ, pika A me koordinatat 1, 4. Ja pra këtu kemi koordinata 1, pastaj 4. Më pas pika B me koordinatat 3, 6, pika C me koordinatat 4, 7 dhe pika D me koordinatat 6, 9. Në këtë manivire kemi paraqitur grafikisht pasqyrimin e dhënë. Kemi të një shembullin tjetër ku kemi të dhënë pasqyrimin G me anë të grafikut për mes pikave F, G, H, I dhe J, ku se cila pik i ka koordinatat e veta. Për shembull, pika F ka koordinatat 1 dhe 2. Më pastaj, pika I për shembull i ka koordinatat 4 dhe 8 e kështu me radhë. Kemi tani këtu disa kërkesa të kësaj detyre, në A duhet të shkruan pikat F, G, H, I, J, pra me koordinata. Pastaj, në B, duhet të shkruhet pasqyrimi G si bashkësi e dysheve të renditura
dhe të ceket se cilat janë originalet e cilat janë fytyrat. Do të shohim kur do ta zgjidhim këtë pjesë. Dhe nëse duhet të tregohet se për cilin pasqyrim është fjala, pra të shkruhet pasqyrimi në formën g prej x. Shkojmë me radhë nën A. Duhet të shkruajmë pikat në fjalë me koordinatë. Atëherë pika F i ka koordinatat siç thamë 1, 2. Më pastaj pika G i ka koordinatat 2, 4. Më tutje kemi pikën H e cila i ka koordinatat 3, 6. Ja këtu 3, 6. Pika I i ka koordinatat 4, 8. Dhe në fund pika J i ka koordinatat 5, 10. Tani nën B duhet të shkruajmë pasqyrimin G si bashkësi dyshesh të renditura. Atëherë do të shënojmë. Dyshja e parë renditur, gjithsesi elementi i parë i kësaj bashkësie është dyshja 1, 2. Pastaj kemi me radhë dyshen tjetër, 2, 4. Më pastaj 3, 6, 4, 8, dhe në fund 5, 10. Në këtë mënyrë kemi shprehur pasqyrimin G si bashkësi dyshesh të renditura, me qëras kemi 5 elemente apo 5 dyshe të renditura. Dhe nëse kemi për të shprehur pasqyrimin në formën G prej X barës, të shojmë tani se cili legj i shoqërimit është, shojmë se koordinatat e dyta janë 2 herë më të mëdha se koordinatat e para. Gjithkohon, ja këto, 2 është 2 herë më i madh se 1, pastaj 4 është 2 herë më i madh se 2, 6 është 2 herë më i madh se 3, 8 është 2 herë më i madh se 4, dhe 10 është 2 herë më i madh se 5. Atëherë të shojmë këto, se si do ta shprehim këtë. Dyshi mund fitohet pasi 2 herë 1, pastaj 4 shi si 2 herë 2, 6 shi si 2 herë 3, 8 shi si 2 herë 4 dhe 10 shi si 2 herë 5. Dhe në përgjithësi, funksioni g prej x pra mund të shprehet si 2 herë x. Sepse kjo ka të bëj me vlerat e dyta këtu, ose koordinatat e dyta, pra dyshi, 4-shi, 6-shi, 8-shi dhe 10-shi. Këto janë pra koordinatat që e formojnë bashkësinë e vlerave të pasqyrimit. Dhe si që pam, këto vlera fitohen kur shumëzojmë me 2 secilën nga koordinatat e para. Gjithashtu mbetëm pasqaruar edhe cilat janë originalet, e cilat janë fytyrat. So, përket originalit, originalit janë vlerat e para këto. Pra, original është 1-shi, fytyr është 2-shi. Ja i kemi bërë dhe me ngjyra të veçanta, përkatëse. Më pas taj këto, originali është 2-shi, fytyra përkatëse, që i përgjigjet këti originali është 4-shi. Më pas taj këto kemi originalin 3 dhe fytyra 6. Për originalin 4, fytyra është 8 dhe në fund për originalin 5, fytyra është 10.